Ka diferencë bajagi të madhe prej kohës kur unë kom marrë pjesë në konkurset bukurisë edhe prej asaj se çka ndodhë sot. Në kohën kur unë kom marrë pjesë ka qenë si një sinonim i diçka, një arritje, edhe ka qenë diçka që t'i ka hapë dyrt, personalisht më ka ndru kahje në jetë për me zgjedh profesionin, sepse unë mbas zgjedhjes së misit edhe jom kyq në profesionin si modele, e kom jep vetës mundësin me ëndru për me mujt me shku jashtë kufive të Kosovës, edhe që ka ndodhë, edhe kom punu si modele në vendet ndryshme në Evropë. Përderisa sot, diferenca është që mundësit janë shumë atë mëdhaja, për shkak të mundësisë rrjeteve sociale, ku ti ki qasje me u kyq në aktivitetet ndryshme edhe.